Po hajde be më hej. Qa, qa, qa? Po hajde be që një sahat u pret. Qa? Kush ka të hes masat e me? Po dule këtu pare. Pa, gratë, Qëlo. Hajde na use. Gratë, masat, hajde. Jec. Ej, i dilë qëto njerë se s'kallet. Si me skallët? Prejt. Hajde qëlo atë kallët. Ha, marrë. Hej. Hec, hec, hec. Hec. Hec më prejt. Sekre, sekre, më të sekre, hec. Hajde be hej. Kërë shumë të Hajde. Hajde. Marë, se pse u ndale? Po u ndaleve ta shoh ku do shkojmë, kallzoni ku do shkojmë në najsim të çoj direkt në hajde se s'kam vakët. Po që ke te, a thash unë të shim ke Majki. S'ke mo që Po te Majki atë. Po te Majki. Raju se s'mirë një vesh ata. No, do shkoj te motra jeme. Ma farë ke motra hesta i unë që të foli. Te do shkoj. Qëllova këto. Edhe iki te motra. Ta i qohu ke Majki kur thonë. Unë e thash ke Majki të shkojmë, më ne boll mo. No ke Majki, te vllai do shkoj. Unë të shkoj ke motra jeme. Pa nuk mund të shtet të No, shkojmë. no ke vllai do No, ke shkoj. motra. Po unë që foli. Po më karë motra Unë për te vllai Itali. do shkoj. Po taj motra pi Itali, po vllaju që më hajde li në farë Nove ke vllai do shkoj. O të gjale, unë që Ku do foli. shkoni Milan? O gjale, Te unë vllai që foli. jem do shkoj. Unë të shkoj te motra. Po nuk mund, ha, Te vllai do shkoj. Unë ke Po motra. farë ke vllaj. Andaj në unë kur foli. Po ku do shkoni? Hajde. No, ke vllai do shkoj. Po farë ke vllaj Ke ke vllai do shkoj, ke vllai do shkoj. Pastaj më nervozoni pa lidhje, të shkojmë Ke ne. vllai do shkoj. Hej. Po ti që të shkojmë. No ke vllai do shkoj. Po na valla, ke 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 Majki. Ke vllai do shkoj. Ke ke Majki kur Po, thonë. te U thon ke Majki. Po ndalu ke vllai do Po jeri, shkoj. mu ka ardhë motra për Itali. Pa ndali, ndali valla, ndali pak, ndali pak, ndali pak. O ago baba, ke motra jem do shkoj, ma more vesh. Më ke thanë, vetë më ke thanë. Taj trauku, më shile gjojën, unë e gjithan. Nuk taj si. O njeri, a more vesh ti njeri? Unë të shkoj ke motra. Mu më ka ardhë motra për Itali, e më tha e që të më qesh aty. Te motra jote do shkojmë nesër. Taj njeri, sot shkojmë te vllai. Taj rajtë ta zavajtë një, taj hëmë vajnë bare Po pinausës. merre ku të çojsh taj? Taj ku të shkojsh? Taj ku të çoj? Unë nuk e di, unë kam 5 rava, një rava, pa një unë, ka hajde mirë në vesh, ku të shkojmë? Ho fola gjik taj. Fole O no. djalo, a merr vesh o djal. Te daj O, ku thon ke Majki Te dajxhët. O, çka ke Majki kur thon? E ne më mundani që herë me këto. Ua du vajti. Boll mo, boll mo mshëlnja. Des me tajtin në gjalin. Gjalo, unë që foli, çua? O, taj gjalo, të na mbajti si kena sto. Aj, më e pësi përsi Po me te gjalo. valla, vesh në gjatë, jom këta të ndi, unë e këndi, taj Po këndi, një. am ti. Po di unë që puna me ju. Unë të shkoj ke motra. Drejt, valla, drejt. Ço, ço, Po ço, njerë, të na më te pres. vllai. Unë të shkoj ke motra. Na u kem, ke Ka Majki ardhë thash. motra për Itali. O, çolo par ke Majki të Nuk shkojmë te ne. vllai do shkoj. Ku të shkoni më, oj? Te Majki. Motra dhe i. Mirë në vesh, haj mirë O në vesh. djal jem, te dajxhët shoh. Te dajxhët shoh. O, gjalo, ta, a ke pu me gra me mu? Po hajde me fol, ku të shkoni, hajde. Pa leni gra, gra, Ke kërkojnë motra qytetin e kërkojnë, unë Te që vllai do foli. shkoj unë, o njerë thash qysh pram. Ke O, motra taj- të shkoj. Oh, ej. Nëse nesër do e çojmë te Bravo, motra. Ej, Mu ka ardhë motra për Itali të shkoj. Në nesër do të shkoj. O, gjalo, presë në pështu të një të Po na sa O, unë që gjalo, o, foli gjalo. ataj që folish. Pa ti që tash. Au, Se s'ke Tani unë nuk vaqe. e di me vlla, njën majsh, njën gjatë, ku të shkoni më, hajde. Unë e ku se thash, s'të unë e ku thash. Unë e ke motra jeme. Po, ama taj pse s'ke vaqe? Po ajo më të thke ataj. Po nuk mundën Po ashtu. pa taj të thke Unë këndi. i thash te vllai. Pa taj që Kjo, pasi. thke. Unë i thash ke motra. Po që kini nes vandi këndi, unë që foli. Po thke andi thke. O, gjalo, o, gjalo, unë që Kemi foli. keni- O ago, ja unë të ikja atje, ke motra jeme. Po farë ke motra Taj jote, më të unë thke, që ajo foli. më të thke. Po prek të që para. Lo ka ti kush O, ka O, gjalo. Motra. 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 Si ndjeheni? Gjendja juaj shëndetësore për momentin është më mirë. Keni pësuar një fatkeqësi në komunikacion. Ju për momentin tani do të bëheni më mirë. Desha t'ju them që burri juaj është gjithashtu i lënduar rëndë, ka të lënduar krahët, kurse vjehrri për vjehrri për vjehrrin ngushëllime. E ndërsa për vjehrrën Boll. Boll se s'un qeshi.